Rezervoarët e propan-butanit dhe amoniakut po paraqesin një rrezik potencial për hapësira që gjenden brenda fabrikës së Llamarinës, Llamkos Galvastil, si dhe për qytetin e Vushtrisë. Kjo fabrik që 3 muaj ka mbetur vetëm me 2 punëtorë të sigurimit brenda saj, pasi që të tjerët janë dërguar në pushim kolektiv. Kështu, rezervuarët e propan-butanit dhe amoniakut kanë mbetur pa përkujdesje të punëtorëve dhe ekspertëve. Përveç kësaj, këtyre dispozitave tani u mungon edhe sistemi ftohjes. Kjo vjen pasi që Keci ja ka shkyqur energjinë elektrike kësaj fabrike për shkak të mospagesës së borxhit. Enver Isufi, kryetari i sindikatës së punëtorëve të Llamkosit, ka paralajmëruar për rrezikun nga depozitat e këtyre rezervuarëve gjatë protestës së fundit të punëtorëve për kthimin në vendet e tyre të punës. Sepse na kemi këtu rezervuar stacionin e gaznave, e ata punëtorë nuk vijojnë që të ruajnë ato stacionet gazave ose të intervenojnë nëse ndodhë diçka, atëherë rreziku është vetë e bon pronari, e bon përgjegjësinë pronari, na i kemi quë edhe kryetarit komunës, i kemi quë shkres, e kemi njoftu me shkrim. Njëri nga ekspertët e kësaj fabrike, i cili dëshiron të mbetet anonim, tregoi se sasia brenda këtyre rezervuarve është diku rreth 10 ton, dhe në rast të shpërthimit të tyre, ata do të shkatrojnë gjithçka në hapësirën rreth 5 kilometra. Enver Keqolli, punëtori operativ në stacionin e gazit brenda Llamkosit, gjithashtu alarmon rrezikun nga këto depozita. Rrezikshmëria e tij është shumë e madhe. Meqense faz lang kanë pak, po që është më keq, kanë faz gast. E faza e gaz, temperatura të larta, shumë e rrezikshme për qitë popullat. Kush i mirëmbon sot ato mbrana? Këta nuk i mirëmbon askush. Në anën tjetër, Nezer Klinaku, drejtori drejtorisë e emergjencave në komunën e Vushtrisë, theksoi se janë njoftuar nga sindikata e punëtorëve të Llamkosit për këtë problem. Jemi në gjendje gatishmërie, e kam njoftu komandantin e njësisë gjarfikse, që nëse eventualisht jemi tash në 7 orë, temperaturat larta nuk presim, por nëse eventualisht ka temperaturat larta, na do të jemi në gjendje gatishmërie. Ai shtoi se sa i përket këtij rreziku është njoftuar edhe Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave dhe Agjencia Kosovare e Privatizimit, mirëpothuajse rreziku nga ky stacion gazi vjen vetëm në temperatura të larta. Kurse zyrtar nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, e cila e privatizoi këtë fabrikë para 3 vitesh dhe privatizimin e saj e quajti si shumë të suksesshëm, thanë se ata nuk e kanë përgjegjësi të merren me rezervuarit pasi që kjo është në përgjegjësi të blerësit për ofrimin e sigurisë brenda hapësirës së ndërmarrjes. Megjithatë, Ylli Kaloshi, ZDN-s në AKP, tha se kjo agjenci gjatë javës së ardhshme do të realizojë vizita në këtë ndërmarrje për ta parë gjendjen reale për këtë dhe çështjet e tjera në përputhje me obligimet ligjore. Sipas tij, për shkak të mospërputhjes së kontratës së blerësit ndaj agjencisë me vendim të bordit të drejtorëve, AKP ka shqiptuar ndërshkime ndaj blerësit më herët. Kallzop.com ka kontaktuar dhe Vehbi Selmanin, drejtor gjeneral të Llamkosit, por ai tha se më nuk është përgjegjës për asgjë që ndodh në këtë kompani. Ndërsa Arment Blakçori, drejtor për operim në fabrikë, tha se shumica e menaxhmentit e kanë lënë punën për fshirë dhe atë. Ai nuk dëshiron që të komentonte në lidhje me rrezikun në fabrikë.